Esurat, përshëndes, çfarë shqetësimesh ka ngritur në mbledhje grupi parlamentari Partisë Socialiste? Deputet, kryesisht ata që përfaqësojnë zonat rurale, janë të shqetësuar në mënyrë të vazhdueshme tashmë për nivelin e lartë të gjobave që inspektoratet të ndryshme janë duke u vënë atyre qytetarëve të cilët ndërtojnë. Dhe shqetësimi është për ata që ndërtojnë në tokë të tyre dhe ndërtojnë për qëllime strehimi, pra ndërtojnë për shtëpi, për riparim shtëpie, riparim çatie, pra ndërtime që nuk kanë në themel fitimprurjen. Deputet të ndryshëm kanë ngritur shqetësimi për para ministrave se gjobat janë shumë të rënda për një familjar në zonat rurale në fshatër, nëse ai merr 5 milion lekë të vjetra gjob për një ndërtim paligjshëm apo aq më shumë rrezikon të shkojë edhe në burg për këtë. Ky është një dëm i madh për të gjithë vijën ekonomike të familjes rurale. Shqetësimi ka qenë se ndërtimi i paligjshëm, kur ti ndërton tokën tënde dhe ndërton për qëllime strehimi dhe jo për fitimprurje, nuk u përfshin nga amnistia. Ndaj, i është kërkuar qeverisë të marrë masa për të gjetur një mekanizëm i cili lehtëson të paktën procedurat e marrjes një leje ndërtimi në fshat, përsa kohë ndërtimi nuk është duke zaptuar një tokë shtet apo një tokë të dikujt tjetër, por kur ti do ke tokën tënde, ke hapësirën tënde, ke shtëpinë tënde, dëshiron ta riparosh, sepse qytetarët zakonisht zonat rurale kur e din që është e vështirë apo kushton shumë të marrësh një leje ndërtimi konform rregullave, ata rrezikojnë ta bëjnë të riparim të pjesën të shtëpisë së tyre duke shmangur lejen, por kjo sjell gjoba shumë të mëdha për ta sipas ligjit, po njëkohësisht edhe këta inspektorë që janë përgjegjës për këtë zonë, në rast se nuk bëjnë, po themi, këtë gjobitë të qytetarëve, do të shkojnë ata në burg për abuzimet e tyre. Kështu që për këtë arsye është kërkuar një ndërhyrje për të zbutur të klim dhe për të bërë një përjashtim të paktën për zonat e ndërtimet që bëhen në zonat rurale, për cilën të patë ministri i drejtësisë Ulsi Manja ka marrë përsi për sot të shohë një mekanizëm ligjor se si mund të lehtësohet kjo problematikë që është shumë e ndjeshme dhe që është ngritur në mënyrë të vazhdueshme nga disa deputetë të ndryshëm të PS-s që përfaqësojnë apo thidhin këtu shqetësimin e zonave rurale. Esiona, e qartë për këtë pjesë, por të njëjtën do të ketë edhe kuvend. Çfarë pritet që diskutohet dhe çfarë kishte Partia Socialiste kur e fjalë sot në porositë që u ka dhënë deputetëve? Rendi i ditës për të njëjtën nuk është një rend që implikon, po themi, opozitën në kuptimin që nuk ka ndonjë nisëm ligjor që kërkon bashkëpunim apo konsensus nga opozita. Megjithëse një çështje u vendos në kryeqendër sot, një çështje që ka të bëjë me një interpelancë që ka kërkuar Nasip Naço, kryetar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, me ministrin e Mbrojtjes Niko Peleshi. Interpelanca i referohet uzinës së armëve në Poliçan. Naço, që përfaqëson atë zonë, përfaqëson Skraparin dhe Poliçanin, kërkon së pari të kompenson financiarisht të gjithë punonjësit e kësaj uzine që prej kohësh kanë ngelur pa punë dhe kanë disa paga pa i marrë. Ky është shqetësimi që ai ka si përfaqësues i asaj zone, ndërkohë që shqetësimi apo kërkesa e dytë është të rivihet në punë uzina e Poliçanit për të prodhuar armë. Një prej formave që Naço sugjeron dhe që e ka shpjeguar nëpër ABC News në një intervistë të dhënë pak javën përpara ka të bëjë me dhënien me koncesion të kësaj kompanie, të kësaj uzine për ta kthyer në një kompani fitimprurëse. Dhe kjo merr një vëmendje veçantë nga Partia Socialiste në kushtet kur në Tiranë pak më përpara se presidenti Zelenski kërkoi nga Ballkani të prodhonë armë për të ndihmuar luftën dhe kur Shqipëria sikundos se gjithë Ballkani u angazhua për të ndihmuar Ukrainën në këtë drejtim. Kështu që do të shohim çfarë prodhon interpelanca e të njëjtës dhe nëse ministri i Mbrojtjes ka diçka të re për t'i thënë publikut me këtë rast, nëse Shqipëria do të marrë një masë konkrete për të hapur apo për të rivënë në punë ndonjë uzinë të vjetër armësh për ta dhënë me koncesion ose për ta rivënë në punë, për ta riaktivizuar vetëshëti shqiptar për të prodhuar armë, qoftë për të siguruar mbrojtjen e brendshme, qoftë edhe për t'ua shitur apo dhuruar vendeve që kanë nevojë janë përfshirë në luftë. Kështu që interpelanca mes Naços dhe Peleshit ishte kryefjalë e agjendës së lançuar nga kryetari i grupit parlamentar socialist Zoti Çuçi, dhe do të shohim te intensivisht do të kemi lajme të reja në këtë drejtim.